Kjo më janë e. Ashtë tili novella turke më e bukur. Jo, Lëtë në detin e zi. E ko emrin? Lëtë në detin e zi. E zeza, ka shumë ka qarë me sa ka mbushur detin me lëtë me... Po është titull, më janë e titull, po a mbushë detin me lëtë. A të më se thoi të bëftë me me. Se kur më ka ikur mua Selmani në Ameriki, a shumë kam qarë, me të zëmëre në nësaj kam qarë, sa... Në lotët e mi, dy herë ka dalë vjosa nga shtrati. Se ku gjenë ta amra këta, pa, ma bëja të kafe mua pa kalikimet me gjithate. Sjur, në zëtë një juj, për. Lotë në detin e leshit e në detin e... Ratullo, vetëm, tili novella turke. Se që anë a duhet, ash i marve shumë të një aty. Upses të ha, mba se... Ja ka i kjefi zarba se... Se a heqë buzët. Nuk e se qënë kolaj me që që... Jënë të mëndë si punë të? Ja, për të me njerë këshu tje. E mos bu të që të bëra grapën me thonjë. Ashtu, të jeshe nërshve si që shme me këtu. E, se së të ka marrë kotë këtu unë. Se në gjamba bënë, ule bëthën të një aty. Ha. A shiko se po bjedera? Si, në në zëtë një ajoj. E, me na, me na. Që shke zëtë një ajoj? Të duke më për burën ty? E, me zonjë, me zonjë të, e, shiko, në shabon, ka ke buda lartë, këme. Për nëni? Si, do dhije mirë. E, moj motër. Ka fejnë mua se 10 minuta ko kam. Ka jetat se srinja do të patakuar motërën time. E, me si e. Për që ke për kështu me gjyqe, që ke për kështu me? Shkemi. Pse ke për faqet e kuqe me gjyqe? Ku ke qenë me Zabërhane? Do dalë në televizor, isha në qupat, më regulluan, shiko si më bënë. Do dalë në televizor në Ardit Gjebreja. Të bëfësha grëpën për kesh 4 dhe sytë me. Po me. Ku për mbjës vota ja la, po më për të hapën lafe me kyqe. O që lafe? E, po e disi në gjanë me. Në gjanë si ato. Prostitutat. Prostitutat, ha, ja. Prostitutat. Bravo me dyti. Falë zëtë një a ju, se për shëshë zëtë nuk e di isha se për ke ishë dhe. He me se mire the. Po këta shkoqme, këta shkoqme. Në Ardit Gjebreja në emision. Do të Ardit Gjebreja ti me kyqe? Kam një mesaj për tyja, këtu e kam... Ke një mesaj për mua? Jo, jo. Ma shua me gojë, me qëtëm... Shë emisionja, shë emisionja në, ja. Të vetë, të dalë që atje, e? Kemi vipa të ashtë janë, e nuk kemi të fjerë. Vipa, vipa. Ka është vipe me kyqe? Ma fare. E ma dhe. E, duke të në fundë, akëndo edhe i duhet bashkë. Na me, na. Hajle viz në avëndi. Akëndo që me? E. Dhe jo motra në këndo. Qa do që të bësh atje be, për të kënduar, mos këndo të bëfte motra. Se ti këndo si bret kos me kyqe. Ne për që të ka kapur me mua këshu, ka gjeloze e me kërë. Po kemi... Unë i qaj serenatat më... Po mirë me matre i qanë serenatat ti, po... Unë ditë të themë, se mba se dhe shkonë. Po sa i që ke kënduar këtu, gjithë më si kur më ka zërë maqina kur këndonë ti. Ha, ta në... Po kemi e remja ku është e shuara, se kemi parë fare. Mo jasu, unë të themë të drejtën, po para një dy ditësh më tha do iki në durë, se a shu e kam halë. Po pse? Po qalë, ka pësta thajgje, asë mu, asë më ta. Kur unë betë susis pa ta papisht e kaminate ka. E, a shu është. E di vetë. E? E di unë. Po kemi. Po di ti. Shht. E? Ajte këto. Ta shi. Ajte këto se mështë të ishë njëri. Nënë me remja. E ka të zonat nusën e zhjolit vetë, me i për tjetër mre në shpej. E të vajtë të ka prema. Nuk e njëftoj policina e opit. I ka thonë kjo. Shë bënë e zo e fulle. Si do mos i thatin e zhëvojit sa nes, kam për të vro. Së të vërë. Një vëtin policinë. Shko, të mi kja shkreta në polici. Se është vetë poliski të shnori nusës. Hengar të morë, kjo i hengar. Ha me falë, ha! Ha me pësi, ha me në trego! Ha me në trego, sir. E në të shi, është kë zhjoli i mëremës në Shqipni, ka hikë prap, e ne kje të shi ka posë mëndësi i me lëvisë. Gjerë që uri këtë nga Greqia, asë njëra posë sa fakshu. Iku, ma duke me thamë mua iku, tri ditë që nëroj, iku. Po kje të shi kjo nusja, fakti kesh me thamë sheshte vërteta gjithmonë. Nuk është fatë kërë e keshe. E sheshme, veshme, kujtushme këshu. E ne kur jam haske i herë në rrugë me ta, e ne më ka folë, më ka përshnetë, me thënë drejtë në shpertit, ma. Mos ta dëgjoj me këtë lafë. Mos ta dëgjoj me këtë lafë. Po më bënë habitë. Me lavirjet nuk duatën. E këto që e drejtë në bishtin, hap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 
kiket si zonjë, edhe ajo është që ti bësh gropën ti bësh. Ja drejt burit, edhe ai gomari që i qesh në mbra, pasi ku dronë makinat që... A për një kështë jo, lirë me përshë, zote, për një këllete. Jo me emra, jo me emra, të përshë me ma. Jo me emra. Po, kjo Liseta. Ah, si më rësi i gurë në kokë, pa shështë. Du dje, të pyesht i kuj me rveshtë, të rektu. Du dje, kam të zjuar du di nun. Ja. Së më të zjo, pa shështë zëtë. Ja, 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 me më pështu mu. Si gjarëpër e kam du di, se ka mërë kokë. Si gjarëpër e si shqipën, dhe sa. Lejhe, si kam një nur hatjet papame, në hatje si kam unë, du dje. Se ka ko shumë... E të falë ma vashtu bëftë me ma, se fletë ma lorë që asë të marve se qatë ma. Ju shepa kësaj nusës mërenës, ju shepa fërkesh. Për në krytë jofës, e zuna polisin të i himder. Një hopi vetë dherën kjo nusja, fap! U që vdekshë në vendi Allah dhe gjove? E më janë e kështë. O, sërbë. E të vete mendja, me të vete mërëmja. E, ja të gove mërëmje. Ja të... Ishtu, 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 ishtu. Orba. Shkoj mërëmja, e ti zuni të di me peshë ndërë. Fëp! Të ka fajnë, ja. Po kuj mërëvesh të gjitha këto me të bëftë me nga? Kuj mërëvesh? Më janë e zënja, më janë e zënja. Si unë i bukë që kaj me ble, e në i marvesh shetë. Që duke në bukë? Kure bukës, më janë e bëllonë. Kregojnë mu shëta shqitësete, take, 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 take. Më duke? Kërë shkaj atë të supermarket i herë, që shbrozën komplej shetë. Po, duke, idiotë, për mua dhe anën qartëton. Qa dhe thonë me për mua? Për lepe. I kalë qimet me mua, ha! I dhe thonë më ngrinë të flasë për mua. Dalja ne të djërë mirë qartë. Në përgjësi me thënë dajt në shpertit, ma keni një reputacion shkelqishë. Qa kemi me? Reputacion. Qa është që me ti? Performansë, Ali. Po qa të ati me repa me tacion në stacione? Qa i këtë të bërë? Pa një shqipë në shi, ha? E në Majane, përvesh ati në Bjondinave, Majane, si... Bjondinat? Vesh dhëfet qia flasin për ju. O ne flasin për ato nuk e shikon. Ska nevoj, bolti shosh ato dhe e kanë damë këna mbra, pa i një tërë, jo vërëm lagja, po tërë qyteti. Bravo. Zarbat e drekit, ma drekit bura nuk lënë burë, pa vajtur për he. Thonë ato, si janë eja, hanë burra, vjehra e në nëse. Për mua? Për. Unë mu bëfshin kurbanë, mos arrifshit të arini Allah, se si kam shkuar unë me vjetët me nuset, nuk ka njeri në botë nuk ka. A ne? Po këshu është kur meren me një njeri kjo smeret me lafe, se nuk shpje lafe lartë e poshtë. Mosu mërzit, nuk pësunde të putë e botës. Mosu mërzit, se po kje për të treguar, di unë plotë për juve. Zarbat e drekit e, a që dua unë! A ne? Po, po, filestrere, dhe shëtë të njëna me ti. A ne? Mosu dhe kota në kashi. Pre ati në Bjodinave, ajo ati në këtë tret, ati që thë? Tha shëti isha tha unë nusja nesë, uff, isha hëllë për balkonit. O, na me, na. Po, të të talote me nderen ajo. E hedhë unë në balkoni, fap, një do në mrapa. Në ja me përparo se t'ja bëjnë anesë. Zarbat e drekit. Gjok t'u a ne? Të pesa ato folen keq për mua, e? A ne? Ma fasone. Ja. Ure, me heme ati. Fatë drejte, kanë. Fatë drejte kanë me? E me anet ashi. E s'kemi parë të ju në një nusja të ende këtu në shpi. Ja vetëm të lenë këshu, të ratë nusë. Si s'ke parë me? S'kam parë, a ne? Si s'ke parë me? Sa e shmartuar kë... Dauti me? Dauti, e. Kjo e fundit që ndau? E. E pesta ishte kjo e fundit, tani ka të gjashtën për të ndarë. Jo, urdro, urdro. Po pëse të shfaj ka ime? Ky me s'ka faja, për që nuk rindot me ty. Jo me jo. E? Nusën e pare kishte një 20-50 pondë më të gjatë se vetën. Që donte? E si që donte? E nga dhe nusë i ka pushet para nusën. Te dytin e kishte mu si surat qëni. Si ty kur nuk e e lyër. E me hese me shaka, ki e mirë. Kurse ajo e treta, musë ata qënë dhe gjahut. Sot në Tiranë të nesme në Sabaj e kënë fjerë. E tonë të për vete, apo për botën? Jo, jo. Kuse ajo katërta në Gërqia, jo? Mirja ka... Aja së me donë të mua. O? Se të shkish me të ajo? Në përshkot në Gërqia me mërë të mua ndë në plajë, me vete. E gjishë shi në ashtu. Ja, ku i gjë në kësha i nërë. Unë nuk më të femër atani. Kale zë ti majnë qika ato veshur. A mi majnë të me ca litarë, me ca lyse edhe brekët edhe këto. E me thosht e mua do t'i hejtë këto lartë. Qa bënë me? Qa bënë me? Gjithë të dalë me cica jashtë? E po këshu i quen ta top lese.
Si toples? Toples e quaj me. E? Toples e quaj, toples. Ose si i thonë gjysëm nudo, që ke vetëm shapkat. E, e me thash mua, jo, që ato e, jo, që vetëm ato breçkat, u fut në det me kjo kje, u fut në det, një t'ja marrë vala e detit dhe breçkat, ngellja ashtu, nudo, zdi dhe dot me, ku t'a pëshijej. Me thash të mua me silë që ka tonë, bëja si ku zdo gjoja, aty të mbytës të det. Ja bërë ka stile, unë he me mua të bi qep karabush. Por një të dalë zarba atje, tak se gjithë një tabel, ato që ishin vënë aty dhe e vuri për para. Pa e vuri për para, ku ndes 3 mileti duke i qeshur. Po pse qeshin, qa shkruan të ajo, apo? E ruaj distancën, i thoshte. Shkruan të ajo. Pa. Korba, korba. E mu bafshin më kurban një qenit, mu bafshin. E, ja, kështu ti... Ha, me ti, ha. Shika, a thu shkej të blej një buk? Ha? A thu shkej të blej buken? I ke blej një buk në gjo. Po. Thuj. Ne gjë që atonë ato zarba, të presë më ma të mi të regosh këtu mirë. A ti e? A ti e? Thua, ja? Ti! A, shu të bëftën më ma. A ti e, i që anë në arditi, në visë, ti pëseri. E të shofë të telenovel. Ta ishë në arditi ti. Po jo, ma në pardur do dhja nga buka këtu dhe mu. Ma në dhe që kanë sa njerë. Për ty me? E. A ma, e që do thonë? O ka respekt për ty o slam. Këtë se që më kanë thënë mua, të tëra me thonë. Vegël muzikore, të të bimin të të.